U zotuan t'i mbrojnë pa kursyer mjet. Serbët e Kosovës që u bën pjesë e deklaratës Vučić Dodik pas kuvendit gjithë serb, me gjithë këtë nuk e shohin pozitive nismën e re për mbrojtjen e serbëve në territoret ku ata jetojnë, sipas kreut ekzekutiv të organizatës aktiv. Speaking about the Kosovo Serb community, which I did. Kur flasim për serbët e Kosovës me të cilët e kam diskutuar këtë deklaratë, edhe sot, edhe dje gjatë ditës, nuk kanë entuziazëm. Thonë se nuk shohin ndonjë ndryshim edhe për faktin se na deklaratë njihen si qytetar të Serbisë, jo si qytetar të ndarë. Miličević vlerëson se Serbia mund t'i ndihmojë serbët që jetojnë në Republikën e Kosovës vetëm duke bërë hapa pozitiv në politikë. Serbia is supposed to have this. Serbia supozohet të ndihmojë ata përmes dialogut, duke i normalizuar marrëdhëniet me Kosovën dhe me ne si komunitet që jetojmë në Kosovë. Gjithë atmosfera është plot tension. Të dyja qeveritë promovojnë ide konflikti apo ide për ndarjen e Kosovës. Por e shohin edhe serbët nismën e kuvendit gjithë serb si paralajmërim të një synimi të kahershëm. If somebody thinks today, you know, nëse dikush mendon se jemi sërish në vitet e 90-ta e ka gabim. Ideja e Serbisë së Madhe është një gabim i madh, edhe nëse janë serbët ata që mendojnë këtë. Nuk mendoj të ketë këso momentumi në rajonin tonë. Një regres kaq të madh si Serbia e Madhe apo Shqipëria e Madhe. Për të paktën një arsye, të gjitha vendet e Ballkanit po i përputhin politikat e tyre për t'u integruar në BE, kështu që deshën apo s'deshën do të lëvizin drejt rrugës evropiane. Kundër deklaratës së arritur nga Aleksandar Vučić e Milorad Dodik, ka reaguar edhe ambasada e SBA-s në Sarajevë, që e cilëson sulm të rrezikshëm ndaj marrëveshjes së Daytonit. Misioni diplomatik amerikan në Prishtinë deri tash e ka shpërndar vetëm të njëjtin postim.